Vion të ngelet pas zgjidhje rruga Përroi Çaprazi në afërsi të depos së ujit. Banorët shumëre kanë ngritur zërin për këtë problem, i cili deri tani nuk ka gjetur asgjidhjen minimale. Ndërkaq, ata na bëjnë me dije se disa herë kanë kërkuar nga institucionet përkatëse rehabilitimin e lagjes, por përgjigja që kanë marrë është se shumë shpejt do të rregullohet. Investime janë kryer pjesërisht në rrugë dhe rrugita të kësaj lagje, si shtrimi me pllocka, ndriçimi në disa zona të rikonstruktuara. 6 familje të kësaj lagje nuk kanë as kanalizime të ujrave të zeza. Familjarët e banesave kanë gjetur vetë zgjedhjen e nxjerrjes së ujrave të zeza mbrapa shtëpive, duke krijuar edhe ndotje të ambientit. Banorët shprehin jashtë kamerave se shpresa e tyre se një ditë ky problem do marrë zgjidhje ka humbur pasi zëri i tyre deri tani nuk është dëgjuar kur. Institucionet përkatëse duhet të marrin masat e nevojshme pasi këta banor janë taksa pagues të rregull duke kërkuar investime minimale si kanalizimi ujrave të zeza, ndriçimi dhe rikonstruksioni rrugës.